Ne filluam të kërcejmë të në studio, sigurisht me Gretën. Unë thashë që do t'jemi me Greta Koçin, edhe më pas hapësirës publicitare, ndoqëm edhe këngën si e nani moti. Në fakt, ne jemi në një prej disa kohësh, kemi qenë po, po pse si e nani moti në këngë? Mirë se erdhe, Greta. Mirë se gjeta, Patrik. Në fakt, kjo është kënga më e fundit, si e nani moti, është realizuar në Kosovë, nga Zap & Chris, teksti është realizuar nga Mozik. Nuk është se ka në një arsye specifike. Po bëj pak si Çani, për shembull, me kësë janë i moti. Po, me ty, në fakt, se dëshira është që të digjohem shumë shpesh, po mundësit se në lidhë kështu emisioni. Se edhe me publikun ke filluar t'je shumë shpesh. Shumë aktive. Janë shumë pyetje që vërtiten për i kësaj si nani moti. Me gjitha është titull kënga. Është titull kënga. Nuk do t'a marim si pa tjetër si diçka. Jo, përgjithsisht dhe më thënë në publiku, kur një artist nxjerr një këngë, e lidh me atë idenë që duhet pa tjetër t'ja kushtoj vetës. Ne jemi thjesht interpretus dhe kërkojmë nga tekstshkruesit atë që i përshtatet më shumë publiku, do më thënë do pëlqehet nga masa, që njërësit mund t'ja këndoj njëri tjetërit këngën, pra nuk është se ka lidhje me ne një këngë. Rral mund të ndodhin që këngë ne ja kushtojmë vetës tona, po një personit saktuar. Si e ka historinë kjo këngë, si u krijua, si e erdi? Se pastaj do të pysë për detajet, se ka shumë detajet cilat nuk i ndeshim shpesh në qoftë edhe në koreografi, qoftë edhe në ide e klipit, apo edhe në mesajin që për cilë në fakt e gjithë kënga. Kënga është realizuar nga Zap & Chris, janë dy djemë shumë talentuar, unë nuk isha punuar në njërë me ta, dhe këtë radhë i kam telefonuar dhe i thash, unë duaj një gjë si pas stilit tuaj, si pas mënyrës tuaj, se çdo kompozitor, Patrik, ka të veçantin e vetë. Dhe më thënë, nga dikush mund të kërkosh një balat shumë të mirë, nga dikush tjetër, R&B, apo rrima tjera. Unë kisha dëgjuar materialet e tyre, dhe më pëlqenit, dhe ka qënë ndërherë të vetë me që unë nuk kam ndërhyrë. Dhe më thënë, edhe në tekst, Mozik është një repis shumë i dashur për publikun, po dhe tekstshkrues shumë i mirë, është interesant. Dhe më thënë, në këto gjetjet e veta, dhe ja besova totalisht atyre, kam vajtur thjesht për incizim të vokalit, kam aprovuar gjithë shka që kishin realizu, dhe më thënë, demon. I kishin ata i detë, ti shkove thjesht i përqafove me njerë. Ata realizuan muzikën, po, i kam kërkuar, dua një gjë, i thash ashtu se që ju dini ta bëni. Dhe më zorën këtë gjë, më pëlqeu, do më thënë, shumë. Më pas kam njës direkt, mas i kemi përfunduar audio në këngës, direkt kemi filluar me videon, se unë preferit i bëjgjërat këshu pak shpejt e shpejt, do më thënë, njo shumë, avash avash. Në pasëm, unë, përde, këtë përmendoja, thash unë, ka shpejt doli kënga re, kur të pash që, kur pash videoklipin, kur pash këngën, thash sa shpejt, qëfar po bënë Greta Koçi, kështu, kash prodhimtare. Edhe tani po del tjetra. Pasion, gjithë kjo frimzim, gjithë kjo krimtari. Unë kështu kam qëtë dhe në fillim, në fakt, aji angazhimin politik. Angazhimin politik më bërit të stopoj pak, po unë kur i kthehem, or i kthehem fuqishëm, ose nuk i kthehem fare. Historia e ideës, tekstit, kishin në historia ta për te asaj që folëm, pra, që s'ka lidhe personale me Gretën, por gjithësi, nga e mori gjithë historinë, teksti, muzikën të akordë, se atë muzikë prodhojnë ata dy djemë talentuar. Jo, prap ka qënë ideja tyre, me gjitha të ajo që unë kam kërku, i kam kërku muzikë, i ta shiko, dua disa fjalë që njerëzit ja këndë njëri tjetëri. Kjo është shumë rëndësishme, pra nuk du filozofin këngë, du fjalë thjeshta, që të... Që të mbeten. Të mbeten edhe... Dhe në fakt, sa ka kënga që ka dalë, se nuk është se ka shumë... Kënga ka një muaj, ka një muaj dhe ka kaluar mbi 2 milion klikime. Ky, sidomos kjo pjesa e... Kësaj gjysëm rapit që improvizonë në këngë, ka filluar të mbetet në fakt. Shumë interesante kjo. Ka ngellur, se une testoj edhe në përmjet mesajëve që më vinë, videove që më vinë. Ne imi shok bashkë, për shumë në Instagram, nuk e di ti i ke para ta djemë dhe vajzat ose fmit e vejgjër që e këndojnë këngën. Kështu që këtu duket hiti, pluset e ndjejnë në për koncerte, pas e kur e këndojnë që njerëzit e këndojnë gjithë me mua këngën. Këtu testoj. Jam shumë e knaqur, edhe për videon pastaj. Video, se videoklipi ishte tani unë po e lëshoj pak vetën, po bëhem të mamë miku jotë. Fantastik. Falem dhe. Ideja nga buroj, futbolë e Amerikanë nuk është se është shumë
nuk e din nëse në shqiptar ka parë ndonjëherë futboll amerikan në kuptimin përveç atyre filmave që janë ndonjëherë me histori të futbollit amerikan, nuk më duket se e kemi kaq popullor. Pse? Pse futë këtë element? Unë e kisha menduar videoklipin e kësaj këngë vetëm me një skenë, pra nuk doja ta hallakasja shumë. Se ndonjëherë një këngë e bukur nuk ka nevojë për shumë film brenda, story. Dhe ka qenë ideja e Joni Peçit, një stilist shumë i mirë që unë e përshëndes, është kujdes me shumë detaje për mua edhe për balerinat, për gjithë grupin. Dhe ai mendoi tha do bëjmë diçka të tillë, sigurisht e frymzuar edhe nga ky lloj sporti dhe veshje e vajzave. Dhe besoj që ka dalë diçka interesante, domethënë e pa parë ndonjëherë në klipe shqiptare. Pak shumë interesante, një element kaq burror, saç është futbolli amerikan, i përshtatur në finesën e femrave tuajën pispari dhe të balerinave. Si u ndjet me atë element sportiv agresiv në familjen e futbollit amerikan, është shumë agresiv si sport. Mirë, shumë gjatë xhirimeve në fakt ajo ishte skenë shumë e bukur. Kur dolëm ne aty se ishin 10 vajza pas meje, unë isha e 11-a, kapitenja. Edhe ishte shumë bukur, domethënë edhe gjatë momentit xhirimit se ka skena në një Patrik që thua si po dal, ne si artist për shumë e kemi mendjen si duket në kamera, si dukem tani, a dukem bukur, a skenë bukur, a nuk skenë bukur, por këtu kam qenë shumë e qetë, domethënë, edhe ajo shoqërimi i 10 vajzave të veshura me uniform, të gjitha njësoj, më jepte një lloj sigurie, domethënë. Jam shumë e kënaqur për punën. Në fakt duhen jo për të falenderu kështu se bëhesh pak e mërzishme me këto falenderime, po jam shumë mirënjohës e gjithë atyre që kanë punu, se për një 3 minutë që shohin njerëzit, bëhet një punë shumë e madhe pas. Nuk jo shumë njerëz e kuptojnë këtë element, sepse duhet pa fund punë për të arritur në ato 3 minuta që thoni ju. Si arrit kombinimi shumë i bukur i koreografis në cilat kërcenë vajzat dhe ju, elementi sportiv dhe elementi muzikor, pra që si e përshtatet, kush e bëri koreografinë? Koreografia është realizuar nga Arli dhe Sokol Xhugri, janë dy njerëz që unë punoj, do të thënë, shpesh me ta, sa i përket pjesës... Se ta bësh aq elastik futbolin amerikan, vetëm në përmjet një koreografie përshtatur atyre balerinave dhe ju, më ndodha. Janë profesionist, janë profesionist edhe kanë bërë punë shumë të mirë. Edhe mua që dhe tërë se unë nuk mbahem si në një këntare që është bëjnamin duke kërcyrër, dhe më thëmë, po, aty me disa levizje kanë arritë ma gjenë. Nuk e ke forcën të levizje, dhe ke të zëri. Jo, të zëri. Se muziken e sotme është shumë i rëndësishme dhe kjo pjesa e levizje, va? Pa tjetër. Nëse shojmë të muziken komerciale që përja merë frymën muzikës. Jo, sigurisht, pa tjetër që është rëndësishme, po, e kam fjallin që nuk jam shuar në njerë, po, ato 2-3 levizit pak, unë them, më mirë pak edhe sakt, se sa pasaj të ardalosesh në një video dhe mu nuk më shkonë, se shdo artist ka personalitetin e vetë, ka karakterin e vetë, dhe më thënë, nuk shtu jam lanquar për fillimi dhe këtë linë kam vendosur të mbaj, dhe më thënë, nuk kam dalë, jashtë kornizave. Do t'i shkondit, sigurisht kjo do t'kërkoj e shumë, nëse do t'a realizonit në i fush vërtet të futbolit amerikan, po ne këtu stadiume futbolit shqiptar kemi. Kaq kemi mundësit. Kaq kemi mundësit. Si është pritur? Ku e keni promovuar deri tani këngën? Shqipëri, Kosovë, jashtë? Ku si po pritet kjo këngë? Në Shqipëri, do më thonë në disa emisionet rëndësishme, ftesa kam pas pa fund, po impenjimet e mija koncertet janë, do më thonë, më marin shumë kohë dhe jam e pa mundur të jem gjithkund. Me gjitha të, në Kosovë kam qënë pjesë marse, në të gjitha popullës e televizionet. Se që kam frikë se po të merë Kosova, Greta? Jo. Pa mërësi se gjo e mirë është, sepse ata janë një hapë për para në konceptin e menagjimit muzikës. Se nuk po plasë vetëm si talente, sepse talente kanë pa fund. Edhe ju përmëndet muzika po element tjerë të cilet kanë bërë këngën tuaj. Herën tjetë kemi folur për repera tjerë, po kaq të mirë e të famshëm në Kosovë. Po duket s'kur e kanë hedhur një hapë shumë gjigant për para në muzikë. Kjo është arsyeja dhe që ju e keni përqafuar kaq fort një krimtari tillë të talentuar. Janë te jetë të talentuar. Do më thonë, nuk është problemi vetëm se janë muzikantë mira apo kanë bërë një shkollë muzike. Ata dëgjojnë shumë muzikë amerikane. Do më thonë, kanë
gusto për të zgjedhur tendencën në muzikë, kam fjalën të kohës. Nuk mund t'jesh gjithë kohës monoton, pra një këngë me strofë, refren, ata bëjnë ndërthurje, bëjnë thyrje në këngë që janë interesante dhe sjellin stil që mund t'a sjelli një këngëtar në qoftë se punon me ta. Unë, kjo është arsye pse jam orientuar drejt tyre, do më thënë, në këtë periudhë. Unë jam duke realizuar dhe një këngë tjetër, sërish në Kosovë, po me një tjetër studio muzikore, Massive Production, që më kanë realizuar një këngë shumë të bukur dhe ata, sërish të njëjta histori. Po fjalë për këtë këngën që do ta kemi së shpejti? Me një këngë së shpejti, po. Që unë e them pas zbuluar shumë, çfarë do të jetë kjo këngë? Është në fakt një bashkëpunim këtë radhë, po është me një djalë që publiku nuk e njeh fare. Pra për herë të parë në jetën e tij ai do të dalë me mua. Po ama showbizi dhe artistët e njohin gjithë sepse është një ndër kompozitorët ndër më të mirët që realizon këngët më hitet të momentit, jo vetëm për mua, por për shumë artist. Pra bota e artit, artistët vetë e njohin, por për publikun është fytyrë që nuk ka dalë asnjëherë në ekran. Se këtu publiku njëherë vetëm ata që këndojnë, nuk e dinë se po, nuk është se po, e vërtet është. Po çfarë ndodh mbrapa? Jo. Kështu që është një gjetje interesante. Ne po realizojmë klipin, kemi përfunduar këngët, domethënë punë dy ditësh pritet të mbyllim xhirimet e videoklipit dhe besoj javën e parë të qershorit unë do ta lançoj që të kapet ky sezoni veror. Besoj që do pëlqejë shumë. Zakonisht unë domethënë mendohem para se të realizoj diçka, domthon kur jam e sigurt atëherë hedh. Kur di që të paktën kënga do ngeli se më shqetëson shumë ky fakti i të rezistuarit të një këngë vetëm 4-5 muaj. Nuk janë këngë të përkohshme ato. Knajsia dhe suksesi është që të arrish të paktën edhe mas një viti, dy vjetësh apo pesë kënga të dëgjohet me knajsi edhe të këndohet me njerëzit. Pa zbuluar shumë, si do tjetë, qëfar rrime, qëfar duke qënë se është në prakt verës me ritme kërcimi, sepse preferohen gjatë verës to. Do të shojmë... Ritëm do tjetë, po nuk hynë, në më thonë, nuk hynë të këto Balkani apo tek ndërthurur pak me folku në nuk ka lidhje fare. Unë kam vendosur që këtë periudhë po të shihni të pesta këngët e reja që e jam totalisht e dal nga. Pse? Ka dal folku në përgjithësi apo mendon se duhet krijojmë pak më shumë se sa të përshtasim muzikë? Shikon, neve jemi Balkanë dhe në fund fundit ato ritmet balkanike na sikur na prekin zemrën. Më thonë, dhe ke parë ti për shumë që kur dalim natën në një klab apo një koncert, sa fillon popullorja, hiqen dhe kolarja. Është normale. Se jemi Balkan, jemi populli, tili dum këto këngë. Me gjitha të, unë kam vendosë që të dalë pak jashtë saj, jo se nuk e pëlqej dhe nuk ka sukses, për kundra zi sukses, është një qimë fish me i ma, por për të realizu di qka më ndryshe, do thëmë për të afru pak nga muzika botërore, nga hitet e fundit. Kish pra, thëmë, për cilë diçka... Në këtë sensë kisha dhe unë pyetjen, pra... Kjo është arsye. Është ideja për ta fut në kanalet europiane, botërore, po themi muzikën tuaj, që ka do thot që synoni i karierë pak më jo thjesht lokaliste, pra në këtë sensë. Për një standart tjetër, Patrik, dhe më thënë, neve jemi artistët janë model për... Dhe thënë, sidomos për rinin shqiptare. Jo vetëm në muzikë, po edhe në veshje, edhe në stile, edhe në qëndrim, në gjithë shka, në më thënë, imitohen nga njerëzit. Dhe dua që të sjellë diçka të mirë sa i përket muzikës, në më thënë, një tjetër nivel, një tjetër standart, një gjithë të bukur, moderne, trendit, kohës. Në thënë, dhe ndaj ka vendosur që edhe kënga e radhës, tjetë shumë, është diçka, në më thënë, komplet fresh 2016 që nuk është dëgjuar. Me... Janë diku tre rrymat timthe ritmike, ajo një si balat, që ti nuk ta merë mëndja që ajo është përthet, dhe më pas ka ato thyrjet e veta shumë bukra, lidhet pasaj edhe me rapin, është këngë shumë interesante, ka një tekst shumë bukur që do të gjejnë vete njerëzit, dashurije, sigurisht, kështu që të presim dhe kur dalë pasaj që të ta dëgjosh. E ka një fabul kjo këngë, po? Ka, po, ka që, dhe më thënë, shiko, pak fjalë të zbuloj. Pak, nuk duam gjitha. Ta dëgjojmë, pastaj e shkojmë ta dëgjojmë paktën kur shkojmë me pushime. Prap jemi në dialektin e Kosovës, ha? Përsëri. Vetë ke dash me më humbë, po aja vlejti. Shpejt ndryshove, më nuk e i njejti. E di që gjumis dzen, e tash po donë me plas, bon e dalimin, qa ki edhe qa ki pas. Filimi. Kjo së është Greta. Greta? Jo, në kuptimin
Jo. S'është, pra, jo. Se, shiko, ndoshta shumë prej njerëzve këtë tekstin në dialektin kosovar, po quajmë shqiptarët të Kosovës, ndoshta edhe për një moment nuk e kuptojnë, po unë që e kuptoj fort mirë, po. Më çon tek dyshimi se është diçka personale e Gedha Koçit që e ka me dikë që me asnjë nuk e kam. Nuk e kemi asnjë. Absolutisht. E sqarova dhe në fillim që nuk i bëjmë për vete. Jo, më mirë, po tani publiku është publik, e kupton, dhe do t'i ngrej këto dyshime, prandaj po ngrej edhe un prandaj po e sqaroj. Jo, nuk ka lidhje fare. Ka lidhje fare. Kjo është elementi rapit, kjo pjesa e tekstit apo është edhe e baladës, edhe e tekstit? Jo, kjo është vetëm fillimi. Vetëm fillimin përmenda, po vetëm fillimi që është, domethënë, kur e dëgjon ti thua kjo do ketë cil baladë këtë radhë. Pasaj thyhet edhe ndron komplet. Në fakt, ty të pëlqejnë baladat, i do baladat, do të herë pasaj, sepse kemi parë dikur, herët, kur këndoje, që në fillim, e ke pasur elementin balad vazhdimisht. Pasaj tani këto kote fundit, po shohim këtë elementin R&B, rap, element shumë happy, shumë ritmik të muzikës. Balada mbetet, dashuria e pandare. Mbetet. O, Patrik, unë kënaqem me ty. Dhe më thënë, është një bise që unë kërë e bëj me ty për muzikën, unë nuk e di. Dhe më thënë, marë një kënajsi shumë ma që të zgjosh në mëngjes, dhe me ndoj që mbrëm kam qënë në Athinë në koncert, dhe kam qënë kështu e vdekur, dhe vetëm të ty mund vija. Tani kënehemi të pyetja, që më the, për baladat. Baladat kanë qënë dhe mbeten dashuria ime shumë e madhe dhe çmimet më të rëndësishme në për festivale, unë i kam fituar me balada. Do më thënë, dhe balada jo, balada i themi në muzik limonat, pra që kalon kolaj, po balada, balada që zorë se hajde dhe ti marri kush dhe ti këndoj. Pra me shtrirje shumë të madhe vokale, ku unë kam të rëgu dhe vlerat e mija, po edhe më pëlqejnë mua, do më thënë, nuk është se e bëj vetëm për t'i tregu njerëzve që shikoni se unë këndoj dhe kështu. Po unë kënaqem kur e këndoj, pra një baladë e këndoj me shumë shpirt, me shumë kënaqësi. Do të kem tani gjatë sezonit verës është e pa mundur, se du të kuptuar që neve përshtasim edhe pak. Ashtë do pojë prap këngë në kohë tjetër. Do kemë shtatorë. Do kemë në shtatorë, pra po punoj për këngën e shtatorë, pa jo do jetë baladë. Do nxjerr një baladë që besoj që do të jetë e bukur. E kam, do më thënë, një demo të në kokë diçka gati, po ende pa përfunduar. Shpejt për të folur, po diku nga shtatorit e tori do të kemi një baladë të bukur. Se kjo është baladë dhe baladën e duam fort në shtatorit, që vim mas pushimeve, do mendojmë pak për atë qëfar kemi akumuluar pasionet e pushimeve, do fillojmë ti përjetojmë edhe njëherë në vjesh, që që balada do tjetë një element shumë i bukur për të nashëqëruar. Pa tjetër, pa tjetër. Thatë që sa po jeni këthyrë nga Athina, do thotë një koncert tjetër, apo jo? Po. Qëfar është në këtë plan në ditën, në muaj, në punën e Gedha Koçit? Kur ka qenë më impenjuar këto ko? Në fakt, këto ko jam totalisht e impenjuar. Të thua që kam fundjavë të lirë, është e pa mundur, ma dje ka rritur dheri aty, falëzodur, më jam shumë e knaqurë, ka rritur dhe aty sa kam zënë koncertet deri për nëntorin dhe djetorin, në më thënë është totalisht e mbushur. Jam e knaqur me këtë, sepse në fundi këtu matet suksesi, Patrik. Mund të këndor shumë bukur, po ngelesh aty në shtëpi edhe shef videoklipin, njerëzit tonë këmtarë shumë e mirë, po okej, deri këtu nuk bëri në i hata. Qështja është kur ke koncerte dhe thot që i e kërkuar, njerëzit të duan, do të thënë presin edhe biletën për të ardhur për të të parë live, edhe këtu matet suksesi për mua. Kanë qënë fundjava të ngarkuara në diaspor kryesisht, do të thënë që a janë... Se gjithmonë diaspora, shumë interesante kjo, Greta, diaspora e përthith me njëherë të rejnë shqiptare, muzikore, flasim gjithmonë, dhe ju do shumë atje, shumë rëndësishme kjo është. Po, unë nuk është se, do më thëmë, po them vetëm andej se kryesisht janë andej, po, parësi se kemi dhe këtu, kam duar dhe mbre qytetet. Po, flasë të kë interes, ata nuk arrinë do të ta mendojnë, pa ju pasur ju në i fundjavë, në Zuri, në Londër, në Berlin, në Athinë, në Romë, në Milano, ku di unë, se po i marë disa për qytetet. Po, po, po. Tani, do më thëmë, kjo përështë, ky sezoni pa filluar vera, se kur vjen vera, Patrik, të gjithë emigrantët kthehen në Shqipëri që takojnë familjet edhe bëjmë pushime, dhe pasaj ne stacionohemi këtu me koncerte, bregdetin. Kurse këtë periudhë kemi qënë jashtë,
jo në çdo vend, për shembull Greqia ka një tjetër lloj stili dhe të bërit koncerte. Do më thënë ndryshon shumë nga Vjena, apo nga Gjermania, apo nga Zvicra, ka tjetër loj gjoje. Dhe që ndodhë, më shumë këngtarët e Shqipëris, pra neve, rahim më shumë pjesën e Greqis apo të Italis. Kosova nuk ka fort treg atje. Janë të rallë këngtarët që shkojnë edhe këtej edhe këtej. Zvicër, Gjermani e kanë epicendrën Kosovare. E kanë ata, dhe pra ne them pak janë këngtarët nga ne, kokra, si unë edhe disa të tjerë që shkojnë edhe në Zvicër, në Gjermani, në këto vëndet këtej, që ka kryesisht treg të Kosovës. Me gjitha të, neve, se më theti që shky interesi madhë, ata kanë madhë shumë, Patrik. Edhe ku shkojmë ne atyre, ju duket si ku i ka ardhur një pjesë e familjes vetë, e shtëpis vetë, dhe ka një pjesëmarje, ti do më thonë, që ditesh nga pjesëmarja. E vërtetë, pra ne thash, ka shumë interes, sepse ne shojmë nga pjesëmarja dhe nga reklamimi që i bëjnë, për shembull, nëse Greta Koçi ka qenë mbrëmë në Athinë, besa se po të shikojë rrjetet sociale, gjithë emigrantët që jenë atje e publikojnë atë vazhdimisht atë njoftimin për koncertin. Shumë, dhe jo vetëm për dëgju koncert, po mu më bëmë përshtypje, dhe më thënë, shumë interesant. Kemi qenë një koncert në Itali, ka qenë diku 600 vetë publik, po dhe më thënë, nuk ishtë kapacitet më, nuk të kaloje, ishte pa mundur të kalonim ne, unë edhe Goldi kemi qenë atje në koncert, dhe kam kënduar, dhe më thënë, këngët e mija, po nuk e ke idenë, Patrik, si kur isha një modele, që qëndroja kështu, dhe njërës dhe vini me rafë për fotografi. Dhe më thënë, një kënajsi shumë e madhe për të bërë foto, dhe unë një ruknaqa, edhe Goldi, dhe po më thoshtë të kjo organizatori i koncertit. Dhe më thënë, keni bërë foto, tha dhe atyre, keni dhënë gëzimin më të madhe. Nuk ka rëndësi sot juve a keni kënduar, apo nuk keni kënduar. Vetëm që ata të kishin një foto me një artist nga Shqipëria të famshëm që ata e pëlqejnë dhe duan forca mendo, kanë nga 20 vjet pa ardhur, domethënë malli është shumë i madh. The organizatori, më bën shumë përshtypje kjo gjë se duket se ata janë më të organizuar, flas diaspora është më organizuar për këtë gjë, ka struktura shumë të mira, pra organizator shumë të mirë, lokale shumë të organizuar, të cilët pse ka një lloj diferencë me në Shqipërinë, pra që ka një lloj mungese në mënyrë të menaxhimit të muzikës. Atje, shiko, përgjithsisht, atje, do më thënë, të pak të në kur shkojmë ne, janë organizatorë që kanë vite që mberen me këtë punë, Patrik. Do më thënë, se ti ke sot edhe njërës të rinjë që thonë, shiko, unë ngrita në mëgjes dhe duat bëj një koncert. Po, të bësh një koncert nuk është kaq kollaj, se të bësh një koncert, të dish si ta menaxhosh, si të bësh marketingun, në cilë këngtar do thrasësh, a janë këta këngtar në treg, po ka menaxherë që kanë vite, që ata testojnë, pra nuk marrin këngëtar kollaj në koncert, në thënë do pyesi një herë, 20-30 vetë, ti këpëlqen, ti këpëlqen, ti këpëlqen, dhe pasaj marrin atë që duhet dhe që siel publik, se në të kundur pasaj nuk ka vlerë. Në thënë, kjo bëhet që edhe artisti ka pjesën e vetë të fitimit, po edhe aji që organizon koncertin ka pjesën e vetë fitimit, pra këshu shumë kjo punë. Me gjitha të janë më të organizuar, kanë vite që merren me koncerte, po dhe është tjetër gjë që dhe publiku ka interes më të madh atje për të ardhur. Se ti mund të organizosh dhe në mes Tiranës, po... Po kjo e ka shtyrë edhe organizimin të bëhet më i mirë, fakti që ka shumë interes. Shumë, jashtëzakonisht interes. Edhe këtu organizojnë, nuk ka vëndet të mrekullueshme që ke dëshirë të këndosh, po pasaj publiku është pak problem, do më thënë. Jo se nuk dalin, po më shumë dalin në Prishtinë se sa në... Shumë interesante, dhe kjo diferenca që kemi me Kosovën. Shumë atje, se sa atje është, më thënë, atje si kur e lënë me fjalë, që shikonë, filanori, imi gjitha atje dhe shkojnë dhjën, dhe ju nga 500-600 vetë, po nga 3000 vetë, dhe të dhe, ta e kanë kulturë. E kanë të kulturën e koncerteve, më të madhe sa ne, ne shpesher kemi këtë munges, nuk është se kemi shumë koncerte, pa që po themi në x qytet, kjo ndodhë zakonisht me organizime individualet këngëtarve, por nuk është se ka një organizim, po themi që të kemi tur koncertesh në për Shqipëri, pse jo mos t'i knaqim edhe ata njerëz që nështë nuk e kanë mundësin të vinë Tiranë për ditë, të ju ndjekin në për aktivitetet apo koncert, mini koncertet që zhvillohen. Në përrethe, për shumë, ka munges të theksuar të aktivitetet kulturore. Për shkak edhe të menaxhimit, kam përshtypjen, muzika shqiptare nuk e kalon dot akoma atë fazën e menaxhimit mirë fillt, pra të ketë një shtëpi diskografike të organizuara, pra studio, si që themi ne këtu. Po, studio, producent, label, që të merret. Producentët, pa tjetër. Po, është e vërtet, dhe nuk janë të pak të këngëtarët, do më thënë, unë nuk kujtoj në një këngëtar përveç se Ardi Gjebres, Sinani në atë kohën e vetë,
dhe Greta 3 që kanë realizuar turne. Dhe nuk ke artist tjetër që të realizojnë një turne, sepse turneu kërkon një infrastruktur shumë të madhe. Do të thënë, kur unë realizoha turneu në Shqipëri, kam pas 30 vetë staf pas meje. Për këtë sen, në këtë sen, ta, nuk i del kush për zot ta marë, për si për ta bëjë një gjë t'ilë. Këtë gjë, sepse duhet fonia e mirë, duhet skena e mirë, pa, sigurisht e organizuar. Dhe gjitha duhet këntari i mirë. Edhe në jo borë edhe të këndosh, po themi që të organizojmë koncertet mirë filta. Pa diskutim, po duhet edhe këntari i mirë, përvesh kësaj, nuk po e diskutoj. Vetëm ti që për ty vinë ata njerëzit atje. Këntari i live-it edhe këntari sigurisht që tërheqë, sepse jo të gjithë tu, ne kemi shumë këngëtarë, por shumë pak këngëtarë. Në shumë e vërtet, sot është një treg shumë i tenë bushur, do më thëmë Patrik. Hapë televizorin edhe shej që dalin pa fund, shumë mirë që dalin ata që ja vlenë që ti digjosh, por ke dhe plot pasaj që lëndë për dëshiruar dhe kënë nuk është vetëm problemi tyre, sepse njerëzit kanë fantazi të shfrenuar dhe kanë dëshirë që ndërojnë jetë në tyre dhe duan të bëhem këngëtarë më dhe, qohet tjetëri në mëngjes dhe thotë, unë duat bëhem këngëtarë, kam kaq buxhet, po, kam kaq buxhet dhe kam një që një of diku atje e manxer po, videoklipin televizor është shumë problemi edhe... i mediave, domethënë duhet të ketë një filtr. Se nëse nuk ka një filtr, atë ku do e çojmë ne muzikën shqiptare? Se jemi në nuk kemi në rrugë të keqe, jemi në rrugë të mirë. Nëse fillojmë edhe promovojmë kështu antivlerash, pastaj është problem shumë i madh për ne se kemi muzikë shumë të mirë. Është gjuna, kemi artistë shumë të mirë. Greta nuk ka asnjë lloj mekanizmi që të përcaktoj se un kur flas menaxhim flas edhe për këtë pjesë, ha. Po. Në Shqipëri aktualisht nuk ka asnjë lloj kriteri në cilin kënga të paktën në televizion mund të transmetohet apo jo. Tani mund të teket dikujt në vit më thotë mua kam bërë një këngë, tu hajde ma publikoj çik. Po jo, unë mendoj se duhet të ketë ca rregulla me të cilat një këngë duhet dalë, ëh, sigurisht i përcakton tregun si në përgjithësi, po në këtë vend ku tregu është kaq kaotik, nuk e di nëse ka një mekanizëm që përcakton mund të ketë, do të thënë, sigurisht në televizionin tuaj ka filtr. Jo, jo, ne po flasim për në... Po, po flasim tani për këto televizionet... Sepse ka televizionet muzikore që duhet mushin programet dhe fusin çfarë të gjej dora. Po kemi ne, sepse njerëzit që dëgjojnë muzikë, për shumë në Nora News do të gjojnë lajme. Në kanalet tjera gjatë, muzikë do të gjojnë muzikë dhe aje lë një orë dhe knaqe të gjojnë muzikë. Nuk ka filtr, Patrik. Sot, në këto momente që ne flasim, kushdo që mendon që mund të këndoj, këndon dhe del në televizor pa pikën e problemit, mjafton që të jetë mirë nga ana ekonomike dhe të ketë ato, si të ti, kam ca lekë dhe do bëhem këngëtar. Kam ca lekë, kam ca hire fizike dhe nuk do më gjojnë se qa do them unë, do më shojnë se sa e kam numri në gjokësit, më falë, për shprejnë, apo nëse e kam fundin e shkurdër, apo të gjatë, apo se kam vesh fare. Se në këtë pik ka përfunduar muzika në përgjithësi. Është të vërtet shumë, edhe pra ne shqetsohem unë, e shof që edhe ti shqetsuar për të. Absolutisht po. Po nuk kemi që të bëjmë, nuk kemi që të bëjmë ta, një thjesht i bëjmë, dhe dhe unë sa herë që dalë intervisa, mundojmë që të bëjmë. Jo, së është pak siklet, se edhe në shpi nuk shef do të më muzikë, nga këto muzikat komerciale, sepse në vënd që të shohë dëgjosh muzikën, do të tërheqë vëmëndin e fëmive, nuk e shef do të një klip në familje. Nuk e shef do të me familje. Shumë e vërtet. Dhe unë, prandajem e knaqur shumë me vetën, Patrik, sepse nuk kam arritur këtë loj fame dhe emri në këtë loj mënyre. Jam absolutisht pro veshje së bukur, në fundit artisti është artist, dhe kur je edhe vajzere, ka lezet që të vishësh bukur dhe të dukësh bukur, dhe t'jesh gjithkohë së bukur, po pa pasur egzagjerime, në më thënë tila. Ne do themi po jo se i bën Rihana dhe do t'i bëjmë dhe ne, por Rihana është Rihana dhe Rihana është në Amerikë, dhe Rihana është në një treg botror. Po ajo ka pasur vrejtje dhe veta për këtë gjyra dhe është penalizuar, në flasë gjithmonë në treg, në publik, është penalizuar në jenë nga sjellet e saj, të egzagjeruar. Me gjitha të, Rihana ka zërë në bitë gjithë. Po, Rihana është, po pra ne po them, nuk është e vetëm zhvishet, po është në një trek tjetër, po në një herë dhe Rihana e mbanë më shumë vetën se disa që delirojnë këtu në përklipe. Kështu që pra ne them unë që jam shumë e knaqur që jo vetëm rinia më pëlqen, por dhe moshat e mdhaja, edhe fëmijët, se... Më thonë shpesh, shiko Greta, ne kemi shumë qefë që të shohim në ekran, sepse ti e serioze. Mua kjo më gëzon njerëz zakoni shumë, se mua më bën vite, dhe më thonë, po bëhem 13 vjetë në skenë, në mënyrë të përdiqme me këtë punë. Edhe këtu e marë kënajsin më të madhe, dhe më thonë. Shumë rëndësishme kjo.
Unë të falenderoj shumë që gjenë gjithmonë mundësin dhe kohën për t'i ndarë me ne të gjitha këngët e reja, apo edhe projektet e reja. Unë të uroj shumë suksese për projektin rrë dhe këtë këngë, sigurisht unë e kam futur të listat preferuar e vetë mija. E kënë telefon? Në telefon jo, po e kam makinë. Anë makinë. Do t'a verifikojmë. D'akord. Dhe, sigurisht që sezoni verës do t'jetë besoj për hitin e ri që do t'vi nga ju. Unë, po, pa tjetër, edhe besoj që nuk e di dheri kur do të zjasë këj sezoni emisionit tuaj, që të vidhe për klipin e ri tjetër të promovoj. Pa tjetër, aqë sa për të promovoj atë do të zjasë. Se ti duhet të mësosh me mua, se unë 2-3 muaj, gjdo 2-3 muaj këto pun do kemë. Unë, po, më fëka malë, se më zbojt më shpesh. Më knaqe, Patrik, falenderoj shumë për ftesën, ishte shumë knaqësi, falenderit edhe juve. Do t'ju sugjeroj vërtet ta ndiqni muzikën që vlen në këtë vend dhe sigurisht një prej atyre është edhe muzika që bën Greta Koçi. Faleminderit që na ndoqët dhe ju lënë në shoqërinë e këngëve e muzikës së Greta Koçit, sigurisht dhe ju lë takim përsëri nesër. Mirupafshim.